Pres koalicionin në mundshme a ka pas bisedime me PDSH-n. Në subjekti jonë politik nuk kemi pas zyrtarisht, nuk kemi pas asë një bisedim me partnerin me PDSH-n. Ne jemi deklaruar edhe para zgjedhjeve, unë bile personalisht jam deklaruar në shumë portale dhe në disa televizione që me PDSH-n nuk do të ketë koalicion qeverisës, e duke i ditë rrjedhe dhe filozofia jo politike që është në një drejtim krejt tjetër me subjektin tjetër. Subjektin në fjallë me Partin Demokratike Shqiptare, kështu që ka qenë e pa tolerushme dhe si nga ana e kryesis, po dhe aktivistët, po dhe antartë e partisë, nuk e kanë dëshiru të arrihet ndonjë marveshja, po ndonjë gjeti. Dhe atë koalicioni stabile, qëfar është kjo qarën të grupet e qëtëtarve të PVD-s, PDSH-s, BDL-e dhe UDSH-s. Atë koalicioni stabile, qëfar është kjo qarën të grupet e qëtëtarve të PVD-s, PDSH-s, BDL-e dhe UDSH-s.